Veç budalla mundet me m'bo dam në Shqipni, se njeri normal jo, se ja dridhi telat, ro. Jo, me të kap ty, më burr. Jo me të kap ty, me të fut Ja burg. dridhi telat Shqipërisë, mu pasha E, me Allah. të fut burg, ke kujdes të unë. Unë gjan kuj nuk i kam bon. As nuk i bëj se s'mama, s'kam takat. Po me mra kush më qaf, ja dridhi telat. Mrapa, sa për në internet, dile shani, e bëni qa doni, se nuk më intereson me vakti. Ata bëj pyetje Alex Visha. A je, Ose. a je, një sekond. A je Alex Visha ti se veshin karrikat njerëzit me të pa ty? Por zotin o Mojsi, bësh ta pa që ata njetën. Tani ti Alex Visha, a ka mundësi Alex Visha të na thush ne si Alex Visha se pa i jave të bë programi me të fut në burg ty në Dubai se tashin kaj. Ti si më të u largove, a është e vërtet ai? Unë Mojsia ka marrë vesh. Mojsia jep 30.000 dollar vetëm me pa qa ban Alex. Është i smun mendor. Jam i smun nani më kretë lek që mi gjynë TikTok, shof ju se qa bani. Unë nuk ju të mëtoj, Një fitu në e gjanë me qëtu rrejtje në dy palë të Mojsi. Jo, në motër, unë s'kam bo gjë kurrë atje Alex, unë nuk kurrë. Po, a ju shkatrohen nervat në darkë që gatroni? Jo, të unë jemi lumë të Alex Visha, si ju ka dalë fytyra njerëzve të këqij, edhe janë të pa populli nga Kosova, Shqipëria, musliman katolik, kush janë të vërtet. I vërtet është vetëm një. Ma i famshmi është Alex Visha që ka bë lojna. Na, ne, murë, Alex, i kam marrë punë, kam gjash muj as të pelojnë as kur gjanë. Po, I shoh njerëz të msha, kur e hapin e i herë. A jashtë me shumë e bletë cingare, fajra, bandita, qëta janë me bletë cingare. Se, Shife. Shife. Kisha më drejtë. Shife se po më del në i mesazh në i fame në i gjanë se më gatrojnë me qmisë mrapa. Shyqyr zotit dul TikTok-i njoft Alek, rëpte. Jo, në një modë ti ke rrezikuar të bërë për dumë kare. Unë ata them i gjon Alex Visha. Je djali më i ulët në planet. Më ja le Jo. Po Alex, ngjosh të ta kam nalë zanin që të ngjosh. Je djali më i ulët në planet, po arritem ja u lanë shtyne byllëshirave të fillu prike para Mojsis, që ja u len njerëzve shkardhata që nuk e arrisin TikTokun, njerëzve që kanë thy karrikat për ty Alex Visha. E do më gjumë, po. Edhe shta nuk fol më. Edhe shta nuk fol më. Po e le internetin Alex Visha këtyne, të ju plotësohet shefi për ty që kanë thy karrikat. Me datë 28. Po Alex, a do me ngju më, po, a do me ngju i një, a do me ngju. Pash Allahun, pash babën tan, vetëm i fjalë. E nuk fol më. Për ty Alex Visha që kanë thy karrikat e Alex Visha se s'kena pas kokërdekun në xhep, kena thy karrikat me fitu ti lojnë e madhe, po ja le shtyne. E kupton? Atë nuk je prej kusi, nane e motra, atë them po mërzia po, rëp të shtëpisë, po ja le. Po e majta bish, o xia, që atë si kena thy karrikat për ty o Alex Visha, s'kena pas kokërdekun 60 shqiptar. Edhe vetëm me fitu A kam Alex internet, Visha, o mësi? Po ja u le shtyne TikTokun. A kam atë internet? si nuk e ka- O, ke mashallah. A më ngjoni? Jo, ke A më gjoni? mashallah. Po, mashallah. Okej, Mashallah. dëgjoj. Urdhër. O Mojsi. Ne njerëz jena, ne pa drejta, edhe ju bojmë njerëzve, edhe na bojnë. Po. Po të vazhdosh qështu, derisa jena bashkë kështu dhe të folish keq për tjerët, në 100% është bashkëpunim që jam të bo edhe unë keq për tonë. Qëtash, hapin live-in tjerë të më shajnë mu. Jo, s'jam Dëgjoj, të fol Mojsi. për kërkon. Për kam të fol? Dëgjoj, Mojsi. Kush Po të kam të thot në privat, kush të thot në privat që ta ma lojën për mi ofendu njerëzit, Po. që A ta më ke ma thënë lojën, Alex Visha, priti sekond. A më ke bo bje nënën tane dhe babën që të ka vdek, kush ta ka bo intrigën? Kam thënë po, Semi Dubajt Alban Nikolli, Petrit Logu, dëshmitar, më thënë që ta ka bo intrigën Alex. por kam bo, kam bo be sepse ishe tu më fol. Po, okej, tash në qafë ty ërdi. Po unë një sekond, nuk kam sha me rëp ty, që ka Ja. re Albani e këta me ba viktime. Unë kam vu ca epitetet, kam kërku falje, burrat, o të falin, Po o do të të kam kërku falje për gjithçka se O, në gjak- rregull, më kam kërku unë që jam më i vogël, në rregull. Tani iku më abeti. Iku edhe baba jeta, baba jeta burrë. Unë për babën tani në gjë me nënë, Alex Visha, marrë për murë. Me më pa baba jetë tu gatru me ty. Iku, ti rrjedhe me kusheti e mi, iku ky muhabet. Ky muhabet po ta them. Tani, unë jam të të bëj gjë i pyetje Alex Visha. A kam bën ai mesazh, ka dalë një mesazh Alex Visha në privat, që kam sha unë Alexin kon? Jo. Ja. A kam, edhe kur jam zënë me ty, por se kam shef edhe unë gitar, pse me dalë si Alex, pavarësisht se s'mundem. Po nuk t'jam ulun ty Alex Visha. Unë s'kam zhuj kundra ty Alex, unë s'u kam zhuj arabe. Unë kam thy karrikat për ty Alex Visha, mirë e keq, kena thy karrikat 60 vet, do kanë pas karta, do s'kanë Jo pas. mirë e keq, unë e vlerësoj, jo mos. Tani, ja po, ja po, preti sekond tani. Po e le ti TikToku në figurë se dun do karagjoza do që kanë pagujt ka 8 milion dollar të im bësh për banga me fitu internetin, atëherë ti je njeri që nuk ke kapacitet o shoku edhe do i presish mbes shqiptarët edhe mu të pari, që kam ty karrikën. Tash. Po na preve mbes prit na dhe ti o shoku. Ti vetëm ti ke ngecë po figurë. Tani po na preve edhe Në mbes. datë 28 jam në TikTok edhe do ta dridhi TikTokun. Okej, po Do na ta preve dridhi. mbes, sigur ki, Me sigur dy ki, adresa do ta dridhi. Po Do na ta preve dridhi me mbes, dy adresa, o Mojsi. Do ta Okej. dridhi me dy adresa, nuk do luj më bigjo se jam të luj ti shi motrën çdo ditë fort. Okej. Me dy adresa do ta dridh TikTokun, do t'ja shiro. Okej, tani po na Që s'do preve t'jam. mbes ti aty Alex Visha dhe Po je po s'do ta t'jam. vëmë si burr. Do t'ja shiro, ma jam me datën 28. Po aman mos më Unë jam shani. të thënë Alex Visha, jam 1500 vjet ashtu nuk e di janë një 2-3 mijë. Unë po ta them si burr. O, Po na Bruxelles. preve mbjes ti që kena thy karrikat për ty se s'kena pas lek dikur, e ke fitu 30 milion coins. Pa nimën e gifterave të mëdhej. Tani, ose na prit ti mbjes, unë kufom kam për ti kështu Alex duke lëshoj TikTokun gjallë, se si kam bë gjallë keq kuj. Jam të desh me mboj intriga me ty, me El Parubin, me çunat, me çunat e mirë, me vëllën tan. Kanë desh me mbo keq me ty, me mpa baba jet mu si legend, tu sha me ty. Këta janë kurva, se s'kanë byth për veti, janë lapera, s'kanë famë, s'kanë e si gja, janë kurva. Edhe nuk kanë byth me dalë përpara. Shkjo është këtë Alex Visha. A kupton? Unë Alex Visha nuk gjyt do të luan aty Alex Visha. Kur unë ty të shaj në privat, ma shif Shqipnia, këtë fisin e qunë. Nuk dal do të më shuj Alexin. Me base me e sha Alexin privat unë, unë ose e shaj shto më shan shto një figur prej nervave, e ky më shan, bëri kanë që kam i bo, po se po dal mi tha një mesazh Alexi është poshtë, është i poshtë. E shumë, unë e di këtë që se baba i Alexit i ka fut ke neshja futbollit, ka ngel Rob të shtëpisë, as neshe, as kur gjanë keni shumë gabim. Në motër po. Okej. Unë Alex Visha e 1500 veta, e myrë live-in për ndimit. Ban betim kryet nëndë, se si ke lënë, ja, ban betim kryet nëndë, se nuk i ke lënë Semin e Mirushin për jashtë, këtë djera, i ka fut baba jot, e mu ma shif Shqipnia nënën Alex Visha, qes videon, shtu, jo ty, po qes videon që është e vërteta, kur mon në TikTok nuk i, shikuj Alex Visha. Në është e bloku live ati, shikuj Alex Po rreni moj si do të ta quna, në qo se Alex Visha, për me mrejt, Rodian Balliun, brava i qoftë, brava i qoftë, që e ka mrejt Rodian Balliun, edhe e ka lënë Mirush burgën, edhe Semin e Dubai 3 orë me prit jashta. Ka shku baba e Alexit, i ka fut mrapa, i ka fut mrapa, shiko është Alex Visha, dje në dritare. Në qo se nuk është e vërtet, ban bje në kryt nonës, mu ma shif Shqipnia e Kosova, në e kret, po hina ma në internet. Pa e di se nuk rren Alexi. Po sepse unë qes vitën edhe Alexi nuk rren kot. Shata ka Alexi me rren nuk rren. Rap, po e bllokun, po e bllokun se kanë inatë të Edhe kaq, kjo është e vërteta çuna. Ka shku Semi i Dubajt, pavarësisht se Mirush Burgën e ka marrë shoku jem, Blerim Ramusa, 10 orë me makinë, se kam shku në 36 orë e ka marrë me makinë, e ka shku e ka nimu, e ka shu ke futbolli, i ka lënë Alexi për jashta, si ka pranu mrena, i ka thënë pill nane që hy mrena nuk ka. Kanë thënë këta du me hi, jo e gjallë si ka pranu, ka shku baba i Alexit, se është prej Kukësit i ka tradita. I edhe ka ul Alexin, i kanë hi mren, të folë Semi, të bajt Mirush Burga, me këpos, me maje. Pa ti miro shpidhi që thosh Alex Visha, a legen ishe të harë buk, ke shpia Alexit, marë byth shqirë. Mor byth shqirë Hamza i malësisë madhe. Po kur më thoshe mua Alex Visha të ta fot ty atë të Për që atë më bo Alex Visha? Ku kam bython me i marrë lojën 30 milion Alex Vishës? Ma i kur më the, do ta marrim lojën me Alex Vishën, do gjymë unë e Semi do bëjt 7 milion pikë herë 3, edhe nuk ka byth me na fitu Alex Visha, po jeni kurva i, po ju jeni pela byth shqirë, ty të fos karin në Mirush Burga, ty ta fos karin, ta shif tyrën, ty edhe vllajtan, pash, me ty vllajtan jam do ta thënë prej nerva, s'kam.